Kemi vetëm një kërkesë. Kërkesën për statusin e punojtësve të minjerave, statusin e minatorëve, të detyruar qeveria që t'ja u japë sepse janë kontributorët më të mëdhaj të kryesisë shqiptare. Minatorët e qarkut të Durrësit kanë protestuar sot para institucionit të prefektit, duke kërkuar miratimin e ligjit që u njeh atyre statusin e veçantë për punën e vështirë që kanë zhvilluar dhe që ende zhvillojnë. Ata kanë theksuar faktin se një pjesë e mirë e minatorëve janë duke vuajtur nga një pension shumë qesharak, ndërsa shumë prej tyre nuk janë as në gjendje të mirë shëndetësore. Nëpërmjet kësaj proteste, ata i bëjnë apel qeverisë për të aprovuar statusin e minatorit, një kërkesë kjo e drejtuar edhe vite më parë. Kjo protest konsiston në zbatimin e asaj që kemi thënë për statusin e minatorit, për statusin. Ne sot jemi shtrirë në të gjithë territorin e Shqipërisë, atje ku ka minjera, dhe janë mbledhur gjithë minatorët të cilët nuk kanë mundësi më ardhë nga ana financiare, shëndetësore, më ardhë në Tiranë. Ne i kemi kërkuar qeverisë për statusin e minatorit për një arsye që pjesa më e madhe e këtyre minatorëve të po vdesin dhe në gjithë territorin e Shqipërisë që janë mund të jenë 5.000-6.000 minatorë që mund të përfitojnë këtë status, tjerë nuk e përfitojnë. 15 vjetë ka punuar me një në gjezën në Kukës, në Bakër, edhe asë një gjonë nuk kemi përfituar nga shteti, kuse ne minatorë në kanë lënë jashtë dore. Nuk kanë merë, kanë vdekë, gjemë tëri kanë vdekë, 30 vjetë, 20 vjetë se poshtë, gjithë kanë vdekë, kanë merë një pakicë e vogël shumë, kërkëm statusin. Po, është më kesh tani që ka 6 vite që kjo qeveri e Partisë Socialiste, pasi ka dhënë premtimin që mbërën 100 ditëve, të marrës pushtetit do të zhidhë problemi statusit minatorve dhe nuk ka bërë asë gjë fare. Dhimi i protestave shihet nga minatorët si mundësia e vetme derisa ata të gjejnë zgjidhje për problemin që kanë. Qarku i Durrësit për faktin se ka disa minjera në zonën e Manzës, ka një numër të konsiderueshëm minatorësh të cilët presin të marrin statusin.